Edhe në Kosovë po mbahen manifestime në kuadër të kremtimeve që përfshin viti 2012 që shënon 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Për të sjellë frymën e këtyre kremtimeve, korrespondenti un Leonat Shehu ndoqi një veprimtari në komunën e Deçanit në Kosovën Perëndimore, kushtuar personaliteteve që nga kryengritjet e fillim shekullit të kaluar e deri tek ato të Lëvizjes Nacional Demokratike Shqiptare, që luftoi për bashkimin e territoreve shqiptare. Hamit Mulosmani po përjetonte emocionet të veçanta derisa po merte në duar mirënjohjen nga lidhja historianve Ali Hadri në Deçan për kontributin e paraardhësit të tij Binak Alia Mulosmanaj. Pinjoll i familjes Binak Alis, njërit nga bardhësit e kryengritjeve të para 100 vjetëve që quan në pavarësinë e Shqipërisë, ai po shprehe mirënjohës për vlerësimet që historia dhe historianët po u bënin para rendsve të tij. Ditë e madhe. E plus se është organizuar në Kosovë, se dhe ne jemë Kosovarë, Malësia Gjakovës. Shqiptar nga Kosova, Shqipëria, vendet e Evropës Perëndimore dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kishin zgjedhur qytetin e Deçanit në Kosovën Perëndimore për të marrë pjesë në njërin nga manifestimet të shumta të organizuara për nder të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Lidhja historianve, Ali Hadri kujtoi një varg personalitetësh që nga kryengritjet e fillim shekullit të kaluar e deri tek ato të Lëvizjes Nacional Demokratike Shqiptare që luftoi për bashkimin e territoreve shqiptare. Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Islam Lauka, e çmoi larg ndriçimin e figurave që, siç tha, ishin lënë në harrez dhe goditur për një kohë të gjatë edhe në Kosovë edhe në Shqipëri. Këtu kanë pas goditje dy fishe, sepse në Shqipëri janë goditur nga enverizmi, nga ideologjia e ashtu quajtur proletare, e cila në themel kishte idenë që proletarët nuk kanë atë. Këtu, veç titizmit, pra ideologjisë, janë goditur edhe nga shovinizmi serbomad. Veprimtaria ishte pjesë një festivalit me titull E shkendezur mbi shkelzen, kushtuar edhe rapsodve shqiptar të shekullit të kaluar që ishin strehuar në Shqipëri për shkak të përndjekjeve në Kosovë. Në maj të vitit 2008, pak muaj pas shpalljes së pavarësisë, Parlamenti i Kosovës miratoi ligjin e diskutueshëm mbi festat zyrtare të Republikës që përfshin kremtimin e 28 nëntorit si ditë të shqiptarëve, duke radhitur atë në mes të festave përkujtimore, por jo edhe zyrtare shtetërore. Por si vjet kremtimet për festën e flamurit, siç njihet në Kosovë, janë të shumta dhe shtrihen për gjatë gjithë vitit, për shkak të vlerësimit që i bëhet 100 vjetorit të shtetit shqiptar. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Deçan.